Rozeta Dobi është vetëm incidenti që e hoqi kapakun pusetës së lumit të qeveritarve dhe zyrtarve të Edi Ramës, patronazhistëve të tij që vjedhin çdo minutë, çdo orë, çdo ditë dhe muaj të vitit, miliarda dhe miliarda euro nga taksat, tatimet, tenderat, prokurimet, doganat dhe pasurit publike të shqiptarve. Nga ana tjetër, Alda Klosi nuk është thjesht një zyrtare që ka punuar për Arben Ahmetaj dhe Edi Ramën. Ajo është dora, firma dhe skema ku Arben Ahmetaj dhe Edi Rama kanë vjedhur qindra miliona euro. Vini re se ajo ka qenë angazhuar në detyra të lahta në tre nga sektorët më korruptiv të tranzicionit 30 vjeçar në Shqipëri: rindërtimin, djegësat dhe koncesionet. Milionat që Rozeta Dobi mori nga kasaforta apo dysheku i Alda Klosit nuk janë të gjagjajt të saj me tumor, si që pretendon drejtoresha e Ramës dhe Ahmetajt, por janë metastazat e tumorit korruptiv ku e ka futur qeverin dhe administratën Edi Rama.